Numri I të infektuarve po rritet. Këto janë pamjet e sotme në spitalin e përgjithshëm në Ferizaj. Mjekët dhe infermierët janë duke u përballur me përpjekje në ndihmë të qytetarëve të prekur. Po ashtu janë duke u shfrytzuar të gjitha hapësirat e spitalit për këtë qëllim. Për gjendjen e pacientëve të shtrirë në spital, na sqaron doktor Besim Luri. Në spitalin e përgjithshëm të Ferizajit, momentalisht kemi qëtruar afërsisht 70 pacienta në gjitha reportot, të cilët I kemi improvizuar edhe pse maherët nuk kanë qenë destinume për trajtimin e Covidit, por situata ka bërë një gjithë të tilë që na mobilizohemi në gjitha të hapsira që I kemi në dispozicion të shfrytëzojmë dhe të dalim në ndim populatës për të ofruar ndim nga kjo pandemi që ka goditur globin dhe vendin tonë. Gjendja e pacientave në shtrirë në spitalin e Ferizajit momentalisht është stabile, mundëm me thonë. Mosha mes e tyre variron edhe në mosha të reja, pasi që dihet që varianti delta I prek edhe moshat mezomoshat dhe moshat e reja, por nuk kemi ndonjë numër shumë të madh të moshave të reja të prekura nga varianti delta. Doktor Luri bën thirrje që sa më shumë qytetar të vaksinohen në mënyrë që ta kenë më të lehtë përballimin e këtij virusi. Kemi pasur vazhdimsi prej fillimit të valës 4 pacientë të cilët janë vaksinuar me një dozë dhe me dy doza të vaksinës, qoftë Pfizer dhe qoftë AstraZeneca. Por kjo nuk është një mesazh që popullata mos të vaksinohet. Pacientët të cilët janë vaksinuar me këto dy llojet vaksinave të cilat disponojnë në vendin tonë e kanë kaluar Covidin në një formë më të lehtë. Kështu që prapë se prapë bëj thirrje që popullata masovikisht të vaksinohet pasi që është arma e vetme të cilën e kemi në dorë dhe duhet ta shfrytëzojmë për të mbrojtur nga ky virus famkeq. Gjithashtu në spitalin e përgjithshëm në Ferizaj na thanë se janë të furnizuar me barna, si dhe me antikoagulant, me infuzione dhe me antibiotik, për pas me ndonjë vitamin ose tabletë të cilët duhet I blejmë vetë pacientët në raste të veçanta.